E kem makinën tonë, ushqimin e peshqve, edhe i kena lëshu një, i kena lëshu një tri thellësis, Qysh po shihet. Shumë ditë me bu video ma herët, puna e zjarrit u konë shumë interesant, Se e kena dhez me do therra që i kena nuk që atje, me nxi, kena bu gjaket, me nxi kena mledh e kena dhez, edhe s'kena pos as letër, me pallum tert. Me pallum, a... Edhe me nxi u dhez, po... Më survival. Mas ju dhez, problemi ke, qysh me mojt zjarrin për orë tëra, ja nisëm Mu bo ftoft me nirth Edhe ato janë të gjeme motora po njën janë me do motora ka të rrët qa Po bojnë gjëra po na i tutin peshqit Jena shku qatje e kena morë e kena pre një lis të madh Me një sakicë Që tash jau tregoj ku e sakica Një sakicë e vogël Në karrik që kjo Me nxi me do thera Këtë gja kena bu Edhe e kena pru Qysh po shihet Qëtu Tash do më thë një Ja, se që është një pjesë e vogël e thamë. është një pjesë e vogël Se kjo që, që një 3 orë është dhezë a 4 nështë Kena dhezë së Allah. Edhe tash po presim Pomja është fantastike Tan tan. Dhe mas e kena dhez Seni ma e mirë u konë, nostalgjia ma e mirë u konë Nështë e kam një video e qesë këtu kur të bëj edit Që e kena pjekë të suxhuk të apetitit Nuk e kena sponsor Po Na pjekë të suxhuk të apetitit Kështu si në katën, që në herë e këna shti në shtokë, përësh mrena dhe këna, këna shti në buk, pasu e sa pasan që ashtu ketë wild, po na ka knoq për besë. Kena nxunë do peshqi, sa me thënë pak më shumë se dora do babushka do, po i kena lëshu, catch and release, uh, peshka dhe lëshë, Edhe ju ftoj këtë peshkatorëve që jeni me konë të respektueshëm në kohën e shumimit. Në kohën e shumimit mos me marr mi lëshu peshqit. Mos me edhe kjo është hobi që bëhet për qef. Edhe të mbrojmë peshkimin tonë. Janë konë edhe kontrolla që janë shumë strikt ku do që jena si këtu, si në Batllavë, si në Badovc, si ku të shkojnë, si në Krushë të Madhe, ku kem. Si ka të vende sekrete. Vende sekrete, ku kem, gjithmonë kontrolla që na mbojnë peshkimin sigurt, shraut për ata që që është një shpi e njonit, emrin s'pja dim do këtë gëzim e kish emrin e përshëndesim nëse e sheh këtë video e kish nxorë një krapë në qitë liqen janë 19 kg Tash për argët e qifti për atjehet Po më duket e krytën misionin Edhe ke ke që ke po më s'paguhet. Ja e krytën, ja e dështu misionin janë. Ja, janë. Kësmet kena mundu me bo ma shumë video ma të mira, ma ke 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 të random, hera të tjera kena bu shumë profesionale. Edhe të ndrejtë dhe koha, kena bu konsistent, kështu edhe kena me po keq, që bojna survival. Ka me konë fort interesant, dhe kena bu në natë eating what we catch, ose diçka që shtu, këtë wild survival. Kështu që Kena me kallzu edhe metoda. Bum, se s'po dhezet kjo bukuroqja.